Prokuroria e Tiranës ndryshon mendje për akuzën ndaj 4 të rinjve të ndaluar për vrasjen e të rijut Marvi Mihali më 31 korrik të 2017-s. Fillimisht ndaj 4 të rinjve u ngrit akuzë vrasje për Devi Bitrajn dhe moskallëzim krimi për Eugen Bitrajn, Kridens dhe Marcel Adhën. Tre të rinj që ishin në akuzë moskallëzim krimi u lanë të lirë, ndërsa kërkesa për gjykim ndaj tyre u bën nga prokurori Artan Lulo. Ndaj këtij prokurori u bë konstatimi nga familjarët e Marvi Mihalit dhe më pas dosja i kaloi prokurorit Gjergji Tako. Këtë të martë, prokurori Tako kërkoi rikthimin e të liruarve në qeli dhe pashtu ndryshimin e akuzës nga moskallëzim krimi në bashkëpunëtor në vrasje së bashku me Devi Bitrajn. Marvi Mihali u vra mbrëmjen e 31 korrikut pranë stadiumit Dinamo, ndërsa të rinj dyshohet se u konfliktuan për një karikues celulari.